Po pra, e kom blloku anej edhe vinem shenjë tu tashi. Ah, po Pyetje ktheja Tilën, përgjigjen ti pse ja lën përgjigjen kështu? Pyete Tilën, thot a e ke rrujt. Po pyete vete, burr, pse po më thu mua, burr? Like, share, 600 e sa veta, sa veta ke live tire? Nuk kom veta shumë, o vlla, se është adresë e re, po shpërndane njerëz, se dëlozi Po me pse do me dënime. los me këtë adresën o shoku i, me futu me të madhen o vlla. O po të është blloku e madhja nuk tregon. 200 veta thot ka ai. O vlla, hina atje, une atje më ke bllok tjere. Ore ta hoqa sa dole ti nga live-i. Po e që vlla, vlla të rrim me këtë tash i Po vari. pse mi motra ime të marr dreqi sumën tate, o motra Po, ja, ime merr të tile marr se dreqi gojë marr. loqet e prishura. A ja merr thot tile, ngoj se më shau trapin kja. Po Është ti një thuj kje. që kësa është femra jo, ti s'di t'ja kthesh përgjigjen. Thuj ta marr ty, thuj pse t'ja marr kësaj, thuj, thuj, a o femra jo. Po ku di gjë unë që është ajo? Ku vlla, je se zemër? Profil fals, ha. Ti nërë ta kam çu shpirt. A ja kishe marrë ti? Pse po më pyet mua? Flishan. 622 veta like, share të gjithë, edhe do të filloj me dënime. O, Edison, faleminderit, ke qysh parë që rrin këtu, të kam harxhu pak. Do zhvishet e vlla, do hin tila në dush lakurish jo njerëz, Të ta përndani. jap rrogën e lartë dhe të fuqishme. Aru si është dënimi, kush humin me hi lakurish, nëse humi ju do hi me matrahulia. Let's go! Ta shtrëngojmë nga topet, kapim, ta lidhim, ta Po i këtë shif sharracën, nëse humi unë do hi me matrahul jashtë, nëse hum tila do hin me asoje me atë sendin jashtë. Do të lidhi zhiven o tila, do të lidhi. Jeta ime ti, o karderi im ti, O tila, pse e ka gju veti, pse e ka gju veti? të më do pidhi, Pas të dëja unë o ty. do mitra. Si? Qa there? Ti që do bosh e mu dënim. Qa dënimi don ti që të bosh me mu? O tila, që dënim, unë desha me lujt me dënim me ty, o vlla, unë me hi në dush lakurish, ti me hi në dush lakurish. Po, byrëm, hajde me adresë të madhe, kur dush ti, si dush ti, si të dhe ty karuci vogël i joti, i that, edhe i vyshkëm. Byrëm, hajde, los me mu, ja Po ku jam jo, këtu. mor vlla, qa me los me ty, ti 20 me pikun me 200 pikë, o Po me tila. lum pidhi o vlla se kam karder mashkullin që kam krah. Çalli ke ti ke inati, ke inat me lekët tona ti. Po jo, mor vlla, se s'kena dalë me talë bëthën me njerëzit e ra, do me Po bo jo lojë- re vlla mos më gjuka mu Po, zemra le, mor, ime. mor, Se po, s'don miro- ti. Po jo, mor vlla, se s'merr, nuk ka emocione loja kështu, vlla, nëse don me gjujt, ti Po me pse gjujt. kush do më gjuj mu gjysh im do çahet nga vorri mos më don asnjë në TikTok. Mos më gjun asnjë në TikTok përveç Gjimit Londri që është i dashur im. Asnjë s'më gjun mu. Të gjithë du me më pa keq. Të gjithë më kanë inat. Qofse kanë ardhur sonde, kanë qef se po lozin bashk, kam 2000 veta. 2000 veta as tre pikshat nuk t'i japin. Thuj tile se të hëngsha pidhin dhe të gjuj një luan. Po Po ti gjuja i herë Luanin o vlla se ky e thot kështu edhe pa Luan, 100 herë e thot. Po gjuje luanin, pra, ai thash tashi. Jo, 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 ti thuj gjuj Luanin o a kokën që ma ke si garroqet. Ta gjuj Luanin më tu thaft kari, edhe pastaj thuj ati ti, ta gjujti Luanin ty ai ti i thu direkt atit mong shkarin, i thun ati to trap. Nuk di hiç ilës din TikTok. Ai gjuj Luanin ti thu mong shkarin. Ja, ai ku tashi si shifet fare. Ai dhash mirë o yje? Por e gjuje Luanin o Tre veta budal. këtu. Pa sa fort që më doni. E kisha me shaka. A, po tash i kjo ardhë me talë bëthën ti o vlla, e kisha me shaka. Gjuj Luanin e burë se më fute me i thënë një. Like, share, Po, po, like, po, share, like, share, ju dua gjithë raket kardera. Raket, like, share, like, share, like, share, like, share. 20.000 pikë, pra. Po jo më vlla se o tila nëse bën lojtë e pastra unë luj me ty o vlla, po jo ti 100 milion pikë unë e unë Ja, 100 qa 100 pikë. milion isha se isha me herë dysh o budalla. Herë dysh llogarit e vet për herë dy, një ujk e qymë për herë dy shko 10.000 pikë o zemra. Sa shkon një ujk që bo 5.000 pikë një ujk. Ha, më thuj ti mu se ti je vetë në TikTok që los. O tila, do me ban lojën e pastër vlla, kur me ban lojën me publik, kush humin me shku mu fut në dush lakurish, Po, o pa tila. tjetër, e bëjmë lojën e pastër. Ti Po, të jo, fitosh, unë, ti të fitosh, edhe unë mos të fitoj, edhe të. Nese. Univers, respekt. Po jo marrë me gjujt ty o vlla. 100.000 pikë, unë me 100 pikë. re. Jo, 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 ashtu se bëjmë fare dënimin neve me qenë 100 pikë edhe unë 100.000 pikë. E zem shembull se unë nuk t'jap dënim ty ashtu, të paktën të shkosh edhe ti gati 50.000 pikë. Po kush ti gju ty 50.000 pikë, më qafsh mu? Ti qu kjo Po, vrima ime këtu poshtë? I gjujnë, i gjujnë, ja, thot njëni për shembull 20 Në screenin, thot gjykarin e vet. Që një avion, nuk kam nevojë, që avionin Allah, se s'ke nevojë me ndez screenin Allah, se po të bëj story re. E, 1100 vetë o njerëz, nuk po talle, ma shpërndani herë live-in fuqishëm o yje. Hajde se nuk hy shpesh në TikTok. I fusni i të shpërndane o burr. Po ti Nuk la, shkon do me një qenë. bulojnë e pasër, Allah, me dënim kush humin me hindushë. Po mos si dush ti. Po jo me gjujt ashtu, jo vlla, vetëm me, ose e bojmë me lule, ose me tre pisha fare. Ue, me lule më rref ti mu o burr. Pse të rrefu me lule? U, je i fort me lule ti. Qafsha pidhin po. Sa veta ke live ti? Për kokë të familjes nuk po të se s'jam legene, kam 1100 veta. Fiks 1100. Pa e, ka një Po i ka më na qakari se s'po të unë po them për kokë të familjes kokar. O tila mos fut robota vlla se të bllokohet live ere, se kanë për ta bllokuar edhe TikTokun kretere. Ai mos fut robota, thot kyre. Ora mos fut robota në për live ore. Pse robota janë këto? Mu shtun robota, 2000 robota. O tila mos fut robota në për live se ta bllokojnë TikTokun fare vlla, se O robotat nuk robota dilni dhe ju re drejsh mos rrini këtu. Pa qaj unë i kam kardera 1200 nuk janë robota këto, o kar. O tila që 1100 veta live, tjera se ti 1100 veta live O dhe nuk i zemra shef ime, as mama. karderi. Ha, qa the? E disto. 1000 ti bë me i pa në 1900 veta ti s'flet ton notën për gëzimit ere. Kush e, po ku e rruj felin e pidhit, unë jam goca më famoze e TikTokut o rrot kari. Ti hy për dit ja ke qa kari njerëzve, unë hy herë në muj dhe i merr njerëzit malli për mu me zi presin me mpa. Ti që je çdo mjes na e ke qa vrimën e shurrës. Nuk po të shohim dot, na dhemin syt sa futesh TikTok qef ty si kokar aty. Anja, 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 anja. O tila thot njani, thuj tilës të xjerrin pillin jashtë e po t'i qej 5 avionarët. I dashur tim t'ja mori karin ngoj i dashur tim edhe i gjuni dashur ime 10 Luana po ja mori dashur tim Gjimit Londës karin ngoj dhe Edisonit. Qa të them unë tani ty? T'ja mori karin ngoj ai ka me i gjujt 50 Luana. Unë Po nuk, ti unë nuk preke me këto fjalët që më thu ti se unë jam mësuar, kam 4 vjet në TikTok. Po jo më vlla, tash unë po le mos o ti qif sharap, të kanë ardhur njerëz që kum fut bllokanaj Sa kanë mirë ardhur. ta bërën, kokë bole. Kanë ardhur të to jau shifsha makaronet, jau shifsha makaronat, dilnin nga qati, jau shifsha Hajde makaronat. shkojmë. Dilnin nga qati! E, o njerëz, jeni 1300 veta, do doja shumë ta shpërndani dhe jerë shkem për 2000. Jo në kësha zemrën, hajde o kardera. Le në qa flet bota, le në qa flet mileti, se na kanë natë edhe nuk na duan, por ishalla i plast koka karit edhe i raft kanceri ke karit kush na ka i natë, ishalla. Ore, dilni o flisira nga qati se do ju fus bllokën e këture, do ju shkërdhej makaronat ore. Se s'jetoj unë me flisira si puna juaj, morracakone, pa buksa, njerëz Hajde, pa hajde, hajde, shkojmë 2000, Njerëz pa 2000, bekër, shkojmë me se plas.